Kryetari i Partisë Demokratike në Durrës, Rilindjen Xhaferaj, është prehur sot me anë të një postimi në faqen e tij zyrtare në Facebook, se ndonë se jemi në kohë pandemie dhe kufizimet për lëvizjen e qytetarëve vijojnë ende, duke u ndalur pas orës 20, kjo nuk vlen për socialistët e Rilindjes. Në statusin e tij, shoqëruar me një video, Xhaferaj shprehet se këto janë pamjet që vijnë nga shtabi i Partisë Socialiste në Shkozet, ndërkohë që ora ka shënuar 21 e mbrëmjes së djeshme. Por sipas tij, Ndalim qarkullimi nuk vlen për Rilindjen që është në gamat e fundit të saj. Ora ka shënuar 21, por Ndalim qarkullimi duket se nuk vlen për Rilindjen në gamat e fundit të saj. Pandemia jo e jo, por as vendimet e marra nga Komiteti Teknik me urdhër të kryes shakatorit të Shqipërisë nuk e ndalojnë Rilindjen të mbledh në shtabet e saj asgjëdhore element me precedent të theksuar kriminal. Këto pamje vijnë nga shtabi i Partisë Socialiste në Shkozet, ku personazhe të njohur nga dursakët për bëmat e tyre janë mbledhur aty me qëllimet të errëta. Policia e shtetit është njoftuar. Presim reagimet e saj, shkruan Xhaferaj.